Akt gjykimi i gjykatës kushtetuese ka detyruar qeverinë e Kosovës që ta miratoj plotësimin dhe ndryshimin e ligjit për skemat pensionale, thonë njës të fushës. Hipotetikisht, nëse nuk do të kishte një akt gjykim që do të shoqizon dhe ligjit me 15.2023, atëherë, qeveria ndoshta nuk do të kishte sjell këtë vetë, do të kishim diskriminim të mirat pensionistëve edhe këtë vetë. Por Jakaj nuk pret që ky projekt ligj të kaloj shpejt edhe në kuvendin e Kosovës, për shkak të bojkotit të punës së kuvendit nga partit opozitare. Duke i shtu kësaj fakti që tashmë opozita ka paralajmëru, bojkotin nga ana e tyre, dhe kjo do të pamundësoj ndoshta kalimin e këtij ligji në procedurë të rregullt edhe në procedurë përshkrimit në mënyrë që ligji të hyjë në fuqi. Deputeti nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, Shemseddin Dreshaj, tha se ky projekt ligj është shumë i paqartë, meqense sipas tij nuk është nënshtruar të gjitha procedurave. Vendimi i tij nuk ka të bëjë asgjë me vullnetin praktik dhe premtimin e dhënë në kampanjat zgjedhore, sipas rregullës ka qenë dashur ti nënshtohet të gjitha procedurave legale, pra të hartimit, të debatit publik, të debatit parlamentar, të debatit në komisione funksionale të kuvendit të Kosovës për shëndetësi dhe mirëqenie sociale. Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve, Hekuran Murati, tha të mërkurën pas mbledhjes së qeverisë se me këtë vendim do të përfitojnë rreth 70.000 pensionistë.